Të gjitha sëmundjet fillojnë nga nervat. Ti sigurosh vetes shëndet të mirë dhe jetë të gjatë është krejtësisht e thjeshtë. Problemi është në fakt që shumica e njerëzve nuk i kuptojnë gjërat e thjeshta. Për të jetuar jetë të gjatë pas sëmundje, e nevojshme është që ti pranoni dhe ti ndiqni plotësisht këto tre gjëra. Të gjitha sëmundjet fillojnë nga nervat. Ky fakt, thonë ekspertët, është i pamohueshëm sepse truri kontrollon gjithë trupin nëpërmjet sistemit nervor. Nëse shfaqen pengesa në punën e sistemit nervor, bëhemi të sëmur. Cila sëmundje do të shfaqet dhe sa do të jetë rëndë, varet nga dëmtimi i sistemit nervor. Nervozizmi rezulton nga problemet, por asnjë problem nuk e zgjidh. Mbase tingëllon si paradoks. Mirë po, kjo është më shumë se e vërtet. Sa më shumë që ka njeriu probleme, është më nervoz. Ndërsa, tensioni të cilin e shkakton nervozizmi, na pengon të mendojmë me kokë të ftohtë dhe të gjejmë zgjidhjen. Edhe shumica e njerëzve janë të vetëdijshëm për këtë gjë. Mirë po, thjesht nuk mund të qetësohen. Janë të ralla situatat për të cilat vërtet ja vlejmë të brengosemi. Nëse mendoni më mirë, do ta kuptoni që kryesisht nevrikoseni për shkak të marrëzive dhe imtësive. Vetëdija, vetvetiu në jetën tonë nuk ka probleme të ngushtme, sëmundja e fëmijës, jeta në zgrip të ekzistencës, mjafton që t'ju qetësoj dhe njëkohësisht dhe të pengoj dëmtimin e sistemit nervor, ndërsa vetvetiu edhe zhvillimin e sëmundjes dhe plakjen e parakoshme. E vetmja breng për të cilën duhet të brengosemi. Është më së rëndësishme të kujdesemi saktësisht, të kujdesemi për shëndetin vetjak dhe të familjarëve tan. Të gjitha të tjerat janë të zgjidhshme. Fatkeqësisht shumica këtë e kuptojnë vetëm atëherë kur bëhet vërtet shumë vonë.